Jason Momoa nuk i lejon fëmijët të ndjekin këtë serial ku ai ka luajtur vetë. Jason Momoa është baba i dy fëmijëve, Lola dhe Nokoa Wolf, 12 vjeçar. Por aktori nuk i lejon ato të shohin një serial ku ai ka luajtur vetë. Bëhet fjala për serialin e famshëm Baywatch, i cili nuk lejohet të ndiqet në shtëpinë e tyre. Ata mund të shohin shumë projekte të babait, por jo ato të vjetra, vetëm të rejat, ka thënë aktori. Ato nuk mund të shohin as Game of Thrones, edhe pse është fantastik, ka thënë ai. Momoa tha se nuk dëshiron që fëmijët e tij të ndjekin rrugën e aktrimit. Kjo punë është e vështirë dhe nuk dua që ata të kenë këtë presion. Unë jam i fortë të përballoj, por nuk dua që ata të përballen me këtë, është shprehur aktori.